ditën e gjykimit. Vëllezër të nderuar, siç e keni parasysh, xhamia jonë në koordinim me muftininë e Shkupit është munduar që në këtë Ramazan, në këtë muaj të bekuar, të organizojmë një ligjerat pak më të veçantë me një mysafir pak më special, i cili është i njohur për të gjithë juve, bëhet fjalë për hoxhën e nderuar Enis Efendi Rama, i cili vjen nga Mitrovica që sot të na nderon neve në xhamin ton, në vendin ton, në këtë ambient që t'i freskon zemrat tona me disa fjalë dhe me disa këshilla. Unë nuk do t'flas shumë pasi që besoj nuk ka nevoj që t'prezentoj shumë dhe them shumë fjalë për dikan, për të cilin fol vetë, una e vetë, aktiviteti i vetë, daveti i vetë, e që hoxha me gjithë se nuk ka qenë në xhamin tonë maherët, mirë po, ka qenë, ka arë, ka qenë prezent, edhe në për shtëpijat e juaja, edhe në për vendet tona, me ligjeratat, me davetin, me këshillat, me shtjellimet, me spjegimet, jo vetëm në për vende, po besoj që edhe në për zemra, ka deportuar në për zemrat e atyre të cilët e duan islamin, nga se kjo prezent dëshmon dashurin e juaj dhe i hoxhallarve, mirë po xhamati i don hoxhallarët për çfarë arsye, kur e don një gjë, i don edhe bartësit e saj sigurisht, ai i cili është i muzikës, ai i don këngëtarët, ai i cili është i sportit, i don sportistët, ai i cili është i filmave, i skenave të ndryshme, i don aktorët, ai i cili është i fesë Allahut Azza wa Jall, ai i cili është i islamit, e don islamin, sigurisht që i don edhe bartësit e mesajit të fesë Allahut Azza wa Jall, i don edhe hoxhallarët. Unë nuk do të marë koma shumë, e lusë Allahun Azza wa Jall që hoxhën e nderuar për kohën që e ka ndaj, për angazhimet që i kalon, nga se ne e kemi parasysh sa plane është dash t'i ndryshon, sa angazhim, obligim është dash t'i len, që sot të jetë me neve, ne lusim Allahun Azza wa Jall, që Allahu ta shpërblen me të mirat e dunjas dhe të mirat e ahiretit, pas kësaj fjallën e ka hoxha, insha Allah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam e teslimen këthira. Allahu në madhuar e falenderojmë, vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Lavdat dhe bekimet e Allahut qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi vullin e pejgamberëve, mbi mësuesin njerëzimit, udhërrëfyesin tonë dhe të Allahu xhalla xhelaluhu, dhe ai që shpresojmë të takojmë tek Allahu dhe së bashku me të hyjmë në xhenet. Mbi familjen e tij, mbi shokët dhe gjithë ata që ndjekin rrugën e tyre deri në fund të kësaj bote. Të ndëruar vëllezër dhe motra, pas një falëndërimi, shqyzërasi që të falëndëroj muftininë e Shkupit në krye me muftion dr. Qenani për mundësinë dhe organizimit të vazhdueshme që të pasurohet jeta fetare në këtë vend. Pa dyshim se një falem i veçantë për vllahun tim, për hoxhën Omerin, i cili u përkujdes dhe ishte iniciator i këtij takimi së këtu, dhe nesër jemi këtu së bashku. Allah është më të hoqëm me gjematin për mundësin juve që këni ardhë sot që t'i në të bashku. Dhe është Allah që takimi i halit, që takimi të bëshëm. Dhe është Allah që këtë takim të gjemë të kanë Allah gjellë vala i knaqën me neve, e një të knaqën me Allah dhe me shumëlimin e ti. Pa dyshim të ndëruar, ardhe i me këtë sot është përgjigjen një ftesë dhe zresh më ka bu një vla imi, po nuk është për të plësu një nevoj që ju e keni. Nuk ka marrë këtu për shkak se të keni nevoj me më dëgju mu. Shkupi ka gjallarë, alhamdulillah, ka aktivitete. Për ardhë jërë është këtu për të përgjith bujarisë e juaj, falmeres shumë. Nga se nga bujaria juaj dhe nga dëshmëria për mikritje, së dhime se bashku. Allah është përlej për mikritjen, bujarin, dhe dashrin që vazhdimisht të shpreh një sarën e vim këtu dhe jemi një mes një se bashku juve. Se për këtë teme që do të flasim për të sot, është një teme e cila prek direkt jetën tonë, aktivitetet tona, dhe është në gusht e ndëlidur edhe me organizimin jetës tonë
por është e lidhur ngushtë edhe me të ardhmen tonë, edhe në dunjë dhe në ahiret. Të ndërëzër, njëriu nga natyra e tij është i prirur që me garu, nuk e duran shumë dike tjetë në bite. Kështu dhe dunjaja ka fillu. Dhe tëtë, bita ademi të dini, kështu e tyne, që fa ndodhe. Njeri nuk pa mundësi me e toleru, e përsi një vlatë bete andaj vendosin me evra. Një lejt garim i brendë shumë e të njerëzve që të më ka egzistua. Dhe Allah u gjatë levala këtë garim e ka bërt në tërshu. Por fatke që është këtë në të shmëri të garimit me i danë dhe duhra e ka deformu shëjtoni, dhe pasaj këtë kapacitet për garim dhe këtë anim për garu në punë mira, shëjtoni e ka orientu në punë që njëriur i përndëm, madje dhe mbjellit armisi mes njerëzve dhe konflikte. Në kështu ka qenë historia në vazhdimësi, njerëz kanë garuar, dhe Allah u gjallë në ora përmendë dhe në të kaluarën, se ka pasë civilizimet në ndryshme që këtë potencialin, këtë kapasin që kanë pasë, e kanë dhe në ndërtime, në ngritje të ndërtisën të tyre, me atë që kanë pasë e kanë ditë, por ju duke e bët njëtën e në raport me uzimet Allahot dhe pasim në pejgamberve. Dhe sa pejgamberi, sallallahu a sallem, në hadith e Gjibrilit e ka përmen, se nga shenet e kiamet është që njerëzit të garojnë, por ku të garojnë? Të garojnë në lartësin e ndërtesat e tyre, në aspektin material, duke të nduar që se cili tjetë bi tjetër kuptimin e materiales, duke shprej kështu pangopsin, plakmin e vazhdo me që ka njëri. Andaj gjitha këto pridjet në të me që ka njëri ju, shëjtoni të në tënë me i deformu. Për këtë arsye Allahu xhallahu ala ka dërgu pejgamber, ka të bitë libra, që këtë arën e natyrshme të njëriut me e organizu njëriut ati ku duhet, me këtë ka duhet. Që këni në histori, gjithë punë ka pasë besim, gjdo kulturi ka pasë forma të vetë besimit, por jurë dhe ka qenë këtë besim manifestuar në të gabuar, për mes një idhujve, statujeve të ndryshme e kështë mëra. Njëriut këtë prilje të natyrshme është dashë dikon me e këthy, është dashë dikon me orientu, nëse s'ka pasë besimet e duhura, nëse nuk është bazu në referencën e sigurt, ka dhe një, ama dikun është dashme e shpërtikët në të shumë që e ka. Dhe kështu të vëndë studiuës të historisë, se në civilizimet e kaluara mund të gjesh dalime në shumë aspekte mes një tjetërës, por një rashtë e përbashkët mes të gjithë dhe është kërkesa për të pëmbush në ujën për besim. Gjithë nuk ka pasë edhe kërë. Dhe që këtë jetë pasaj orientuar edhe një dhurë, tash Allahu Gjallora ka dhe për pejgamber, që njerëzit mos të manipulohen nga shejtani, mos të manipulohen nga epshi, por që prirë e natyrshme për të garuar, ta orientojnë një drejtimin e duhur. Dhe ne duhet të zëmë këtë kohë, të ndërozër, timit të kujdesim nga se, nëse historia e garimit është gjithmonë e shoqëruar me historinë e njerëzimit, me gjithë faktin se arsyet për garim të kaluar kanë qenë shumë më të vogla dhe me i donë kanë qenë shumë më të kufizuar asësat, me gjithë thatë njerës kanë të vinë. Qëfar të mi përstatë kur arsyet për garim e shumë më tepër dhe fushën e garimit e shumë më shumë, përshka kësi aspekti materiale është hapë më tepër, mundësia që vitë me pa është me amasën të kaluar. Në kaluar njerës kanë garu mrena kufive të venit tyne, s'kan ditë që ka pa ma shumë saqë, përshka që s'kan pas qasë në pjesë në mbetit të botës. Sot njerëzit mund të shumë qëfar ka në qoshë të njësë. Dhe kjo bënd që pasaj t'i pak në aqë ma që kanë, e t'garojnë që t'bëjnë qëfar ka të kërë të qoshë të njësë. Kërë që garimi për materialin, garimi për fizikën, garimi për stolin, garimi për bukurin dhe jeshtje të njësë, mund t'jetë një nga, do të thotë, karakteristika dhe veqërin e kuosin e pojetojnë. Njërës që ka një kur zbonë atë, dhe një lejtë garimi i fshehur edhe stimulohat, edhe përmes kompanive të dyshme që bëjnë prodhimin e produkteve të kërkuar në trajnë. Për shambull, që ka një telefonet që mund t'jetë 3-4 modelet me hershme. Rallë të kërshimonë mo, gjithë ka që në pasë modelet e fundit. E përse modeli fundit nuk është që i duhet për t'i përmush kërkesat, por i duhet për qenë konkurent në mes e njerët për nëzirën të rikot e tyre. A
Apo, nga se, nëse e kthejmë për shumë situatën tonë, me pas të telefon para 5 vjetër, para 5 vjetër pas të telefon, a i përmush kërkesat që i duhet së njërë, i përmush. Pse i në bërqë, e bjenë telefon me bërqë, apo, i cili të mon, as 20% nuk është funksional nga kapacitet që a i po, pse? Po është taj tur për njëzit për njëzve e modeli i para 5 viteve. Apo e shini? Do në pavrejt në nga kam fut në garime të pati shruashme. Që këtu garime pasaj për në shartin të lashën jetë në menajim në bugjetit, në borqe e shumë shumë të tjera. A ne duhet nëmë që ne kemë në medice ku duhet në marë pjesë. Cëleve thire duhet të përgjigjemi. Cëleve garave duhet të përgjigjemi. Në qëfar gara duhet marim pjesëta. Kushtë të rëgënive këtë? Këtë të rëgënive referenca jënë Allahu të barë këtale. Nga se gara gjëmë shumëta. Shukëm për shambull tash, ti me lezu në rritë sociale, ti me lezu për shambull ku do qoftë se është hapë një garë ku e dihëm për shfar sporti. A me të pjesë? E smerë pjesë, që smerë pjesë? Ka pare, ka la së të konë mund, së qëmë jasë, ja ti profilja, po. Se e shetë që nuk është ofertë për ty. Mirë. Kër Allahu Gjallala hapë gara, a një një vetën se je i thirën për atë garë? A një vetën se je i ftua që të marrë pjesë në atë garë? A i përgjigjës garës që Allahu të ratë Gjallalu? Kjo është e para që të kuptojmë. Allahu në thratë me gara. Allahu në thratë që të garoj. Përëndaj, a jeti do shta më të përmbledhës, e pse ka shumë e në tjera, po që me ndër mund të fillojmë tash me garën tonë, me tretimin e garës tonë është, Allahu Gjallala pasi përmend bukurinë e xhenetit dhe arritjen e njerëzve suksesshëm, çka thot? Wa fi dhalika falyatanafas almutanafisun. Allahu tha, e në këtë bëni gara, e këtu po. Për këtë ja vjen, edhe jeta, edhe koha, edhe mundi për këtë. Për këtë jeshi, për këtë bukurinë ja vjen. Ja vjen një nuk këtë mundin që e ka me e derë, jetën me e shpenzu. Dhe gjitha kapacitetet që i ka me i përdorë, që me arritë nga sinë Allah që e bevojnë. Për këtë është gara e hapë. Për këtë është gara e hapë. Rëndaj të duhet nëzër, në fillim e duhet që kë flasim për garën që Allah ka hapë, mos ta ledzojmë, mos ta dëgjëmë si një garë që ne e shikëm si tifasë, po si një garë që ne e shikëm si pjesëtarës. Se ka shumë gara që ne i shikojmë, i përcjelim, po nga perspektive e tifozit, një nga perspektive e pjesëtarësit. Rëndaj, ne përkratim për një garë, jo për tifoslëk, po për pjesëmarje. Të gjithi të ftuar të mërë një pjesë në garen që Allahu Gjallala ka apë, dhe në mejdane që Allahu Gjallala ka apë, që t'jemi pjesëmarës në këto mejdane. Për të kuptu me dhe këtë garë dhe këtë që përflasëm, i kam dalë 2-3 pika që të tentoj me përbjet temën nështë amës me zhatë shumë, që të kemi të qarë se për shfar garën bëhet fjecë, bëhet fjallë, natyra këti garimi, cilë është e disa pika të tjera. Fëllim e shtë të nërëzër, pyrtja mëma dhe është. Cëllë që në gara tona? Cëllë që në gara tona? A jënë gara tona, për shambull, ato që karakterizohen me qmim dunjas, a jënë gara tona ato që karakterizohen me kapacitete muskulore dhe fizike, gara tona për çka? A jam gara tona për shambull që t'jesh i pari në botë, t'fitash për shambull një titull caktuar, t'fillash t'fitash një qëllim caktuar, gara jote për çka është? Për çka një gara tona? Jo, ne zgarojmë për këtë. Ne për këtë zgarojmë. Ne i gara me çka? Fillimisht, synimi i gara është, pa në shimë klasia ma që levala. Mirë po, ndëm i përmenë tri vetër. Synime të garimi tonë. Qka synime me këtë garë? Ne synime, fillimisht, me hymë gjenet pa logari. Për që të e rrimë me garuat. Të gjithë ka me logari. Allah o thotë, u e kifuhum, innehum, mes ullun. Nalmi, prejtë pak, prejtë. Kërëm ju vetë, jëmë dhe pyytje. Jënë do begati që këni shërzu, është një që këni kalu, jënë do pun që këni bo, prejtë e pak se kam një vetë. Ka një që nuk vetën. Ka një që nuk vetën. Hynë gjennet, pa hesatë. Për që të e rrimë e garu,
që kjo është gara jonë. Gara është në igjen e të palodari. Ne duhet të regjistrojmë këtë gara. Mas desit me pikëhojnë hoqë, që ajo gara kur qenit lejmëra. Dhe marë pjesë me gara, kur realisht të bëjët në gjenet për hesa. Ajo është hapë. E ka hapë i gambeli sasërë në mejlisë. Dhe nej, në prezintë së hapëve ka thonë pejgamberi sallallahu sallam do t'jen 70.000 nga umeti jem që do t'jen gjenet nga i hisam o le sëm i kjadar as logari s'ka e as dërim para prakurta s'ka para mëndoni drejnë gjenet as i vetë kush këten dëmohen aja kategoria të privilegjuarve e ka po të privilegjuarit kalimet pësashme për shamu, a ka mundësi nëse shkëm me e pon një njëre me autoritet, lojëm, me e pyrit e pi biletet. E pysit? Jo, e pa biletet në është njëmë. Në kjo vetë për biletet. Sa e ka titull. E ka titull. E po ka njerë që njën gjenet me biletet. A e ki e se ki i vesin. Elhamna dhe që shumë i është mirë. Po me mojnë dhe pa biletet me është mirë. Në një nga katërujet të privilegjuat. Direkt. Për që daj, a vjetë më mënur. A vjetë më është më mënur. Po ja vlenë, ja vlenë, si kështu të përmajnë me vlima. Pas të jetë në rëzër, gara jonë është me iqenet për logari. Ju me shkash, këtu së përdojnë gara jonë. Gara jonë është me fitu Firdevusit, gjenit më të natë. Ne i gëdojnë. Ju këtë gëdojnë që marri pjesë e marri vajnë e parë. A i vajnë e parë është për njërë. A ma njërë marri pjesë. Pekamberi sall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 
Firdevse. Nuk tha pejgamberi sa selam, mos tipni Firdevse se si mzon tonë. Gjithë një është një dhe dhejt një muni. A tha kështë pejgamberi sa? Jo. Asë nuk i tha sahabeve, po ju them juve sahabe, ama më separami këtë hadith. Se më mitë jam ka me konë kalablak, shumë ka me konë tonë si mzon, gjenet, Firdevse, veç për ju është këpun. A tha kështë? Ja nuk tha. Tha kur të lipni, lipni Firdevse. E ka ditë pejgamberi sa selam se krajt, s'kojnë atja. Atja rinë garuesit, veç, garuesit, jo tifozit. Ata që e kanë qasjen me tifozri i kashin të Firdevsit, ata që su kanë me pas edhe qasjen gjenet. Thotë pejgamberi sa selam, ka njerë gjenet që i shenë një kshundat që i kështë një gjirë. A shtalëtë, që që këni ponë të një arë si tifoz, edhe në gjenet këni pas si tifoz. Ata janë pjesmarët e gara së madhe, pjesmarët e kërkjes për gjenetët. A ne lupë në këtë, ne për këtë gavoj, ne i garojnë për, ne i garojnë për Firdevse. Ne i garojnë për shkatë, vëzër. Ne i garojnë për me qenë sa më afrë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Umeti ti ka me pa pejgamberin sot, ka me pa. Mirë po të vëzër, nuk ka njët me pa dhe nuk ka në afrë tijak. Ka njët, ja nuk ka njët. A ne jenë disa përgzime që Allahu Gjende Huala ne i ka dhonë, sahabët, Kër i ka të gjuhë këtu përgzime, këtu lojme, kanë qenë lojme maj mirë i mundëshëm për ta. Nga se një në kohën tonë të ndruzën, duke konsumuar lojme të ndryshme, tash edhe lojme e shëriatit, lojme të shpallës, për a duke lojme. Ja, dalën. Shukë për shambull, dalimin të kësë sahabët. Ka njërë të këpëgambeli së sëllëm. Edhe, i ka lojnë rëmurë Allahot, i mërzitëshëm, ma një ka rrë lartë, ka ndonjo knoqa me ty, për të shabë, për cili, e bubekri, a me e di që posa të vdesim, o në të vim lartë, s'jamën, nuk kemë në ofër ti, ka thonë pejgamberi sa sëllëm, në kuptim, këj ka thonë, mirë, po o në e di që, e du Allah me pejgamberi, Unë e dua Allah dhe pegamberi. Ka thonë pegamberi sësër, Enë të mame në ehbet. Ti ki me këshim ata që i ka. A lejmë që i, a është i thërmatë. Do t'jesh më të shetër. Thëtë Enes i Bimali, lejmë më të gëzu shumë. Mas islamit, s'kina pas në dinje se që filerë. Më gëzu! Ti e thurë musliman, e ka qenë Allah dhe në përfirdam, sëtë, në hapë në hani mirë. Po qëka pa ti ka shumë filanë? Dhe nëzër, me qenë lajmi për Firdevsit, veç për disa sahabe, në e shumë për të mojë. Meritojnë.
e shumë e. Prap këshumë pas shumë dhe një, po, a ka mundësi e t'i kush? Këshumë kërku prap dhe një mundësi. Edhe pse mundësia kështë e me qenë bjudu. Para në këtë mundësia është e hapur, a në këtë e me qenë indiferent, ka shumë të lojme, gjak fëtoftë. Sahabet ka unë lenjë matë mjë, s'ka një. Shukë ka thonë pejgamberi sallallahu sallam. Dhe përmërën ma unë, ka thonë, më njeriu më afër meje, shiko, më afër meje, ditë në gjykimit është taj që ka edukat e sidi më të kompletuar. Dhe me thonë, hadithë për e më kumptu se do të kemë si më afru. Nuk është afërsia me pejgamberi sasën e rezervuar për njerë që kanë jetuar me te. Por është e rezervuar për njerë që kanë djekë rrugën e ti. A është garë. E për mirë që i kanë bërë. Që i kanë garë e hapër të në Shqenë ka ujësën e para me pejgamberi së nësëm të rezervuara për familën e ti, për bashkonikët e ti, për qenë ka rezervuar për ata që i ndikë rrugën e ti, ka është darë kjo, është darë. A të një ka rëmë që ti jemi sa më afër ti, sa më afër ti. E që si jemi sa fi parë, jemi sa fi dytë, të në mundësi me e përshëndet gjdo më mërë, të shojnë vazhdimisht. Për madhimi për te të bënë me qenë pjesë e garës, dashnia për te të me kom pjesë e garës. Prandaj të vëzër, kjo është gara jonë, gjithë dhe ti duhet me shqipu se, a pa afrosh, a jenë garë, a s'kemi të mrapa. Nga se ne i garoj për këto, e mruë si përbashkët i kejkë sa është, në si Allah për në shimë, për nëmë këtë është, hyrja në gjenet për në vëni, firdevusi, edhe shëqim me pejgamberin sallallahu aleyhi wa sallam. Mirë, filluam për maslati, ta shkujmë a poshtë, në qëfar me i dare mundu me garuna, Qëfar me dhe në mundur? Për shamë. Të vëzër edhe me i dane që i ka hapë Allah për garem, për Allah jenë një kërëjusë. Jënë mundësi për krej. Jënë mundësi për krej. Për shamë. Dituria, kërkimi dhjes. Kërkimi dhjes. Nuk është shtegu i vetër një garim. Po të kështë me qenë, kështë me konë probleme. Se ka njerë që nuk mund tjenë të zelëshme në kërkim të dijes, ka në nga shqipe tjera të ture. Ka apë Allah o gjende vajnë, mund si të shumë ta. Allah o sënë hashtët, vëf alën khajrë. Allah o dhëtë bëni mirë. Bëni mirë. Imam në Ubiur Rahimullah, në libë në Redu Salihin që e keni, e le dhënë, du në me lezu këtë libë, Redu Salihin. E ka një kapitull thëtë, bab kethretu e babil khajrë. Kapitull që fletë për portat e shumë të të hajrit. Ka shumë hajrit. Ka shumë portat të garimit. Mund të përbjellë në tri portat kryesore. Që një duhet këto të garimit vazhdimisht. Porta e parë të nëzër është garim në adhurim. Në qëka në adhurim? Në namaz, në agjerim, lecim të Koranit. Dikush mund të tënë e qysh me garu në namaz. Në ka duhet isha po falna. Dhe një ka kohë që faqësi, edhe qante e garimin për të kallahu që një vërat të nërëzër vëzër, është se nuk ka që faqësi, nuk ka reklam, edhe nuk pradhan zilija së rejtje. Për të dhejmë garë, të tjera. Kush kanë qenë garusin ma të zelëshëm mas pejgamberve? Garusin ma të zelëshëm, ma aktiv mas pejgamberve, kur kanë qenë? Sahabët. Kush të dash me zvitë vashmë sahabët? Kipo, në nga rusit, jënë konkurent, po konkurent që është të ashti. Kjo është edhe qante e gara me të gjennetit, për dhe nga gara të dunjasë. Sa ma konkurent, ma rivalja, ma dëmon, ma larga, se janë konkurent, në kështë është është bashka. Nësa gara e gjennet është dyqa. Qysh me garu nga mazë nga gjennet? Nuk e lecua që fa ka mu. Për shambull të sabën, Dije që ka ka mu, a e din që ka mu sobe, e shumër, tabelit, e din që ka ka mu. Ti e din që ka mu edhe djetri tonë që ka ka mu. Ti kur e dëgjën për shambu, të në vëzër, e dëgjën një lajnë, një haqji plak i joni, në kusht e shumë sira, në rëthona shumë drona, edhe në pasiguri, edhe në vartëmi, edhe në lërëksi, kur se kërën së apohë në gjami. Mirë. Që kja të provokëm e kënë të pjesë e garës me te.
duke pas parasysh të gjitha rrethat e këtij ndryshë gaj. Qështu ka rëndë. Ti kur e shën njëri cili ka angazhime, ka punë, sa lezon Kur'an, ti një për të, të gjën për të. A provokën këtë të ti pjesëmarin në garën, ka dalë, ka dalë. Unë si kom punë të tine, unë si kom angazhime të ti, o ku jemën, e që kjo është garë? Qështu e garë? Jo garë në Facebook. Kush për lezon hanë ma shumë, unë e 5 me gjë, ja, ti nësë nuk lemërën nga të pjesët. Ti e kuptën e din agjerime të kujtë. Që shka agjerime të mullere sa? Që shka agjerime pejgamberi sa? I din të mund. Në ti i din garu së farë ka po. Bësh pjesë e kohësë. Në mejdojnë në dhërime atë. Në letëzim Kuranit. Në mësim kërkim tijes. Në pjesëman e gjerata. E kësë më rratë. Kjo është mejdojnë i parë. U na mori pjesë. Për ato që se ka mërë. Në mejdojnë në mejdojnë e dhërime. Dhe dy ke pa, sabët ka gërë me zvetëm. Qëka dhëtë Omeri, o t'jë pëshim u Bekri, dhe sa e dhe tashmo, la jesë bi ku ke ehet, kur s'ka lënë më ty. Me ty s'kos, ja me ty s'a njërë, nuk ka rarë mështë me t'jo. U dërëzu Omeri para u Bekri, me ty s'a shtirë me t'jo. A ma qëkemi, me ty në shtirë, në shtirë. U këptim pozitiv, kush për jam. Nga sa vaj kam sua, me kush t'jo. O se abiku, që kjo është, o se abiku, në zita një këtë një. Garani për te, për atësi Allah, garani të eksperime Allah, garani të gjenet Allah, garani Allah. Për punë të mire, garani. Gjështu në gara e dytë është, ose mejdani i dytë i garave tona të ndërru dhe zërë është, të garojmë në mejdanin e adhurimeve para, do më thonë, në mejdan e raporte me Allah, garani. E dytë të garojmë në mejdan e raporte me të tjere, me zvete. Kush i ka punë ma mirë, për shambull, me familje. A është gërë kjo. Po, ka thonë pejgamberi sa se khejrukum li ehli. O ene, khejrukum li ehli. Maj mirin nga ju, a është gërë kjo. Kur cëtë ka maj mirin, maj pari, maj nati, kjo gërë. Maj mirin nga ju është, a që është? Maj mirin me familje të jemë. A jeti maj mirin me familje të onë? Për shambull, ti që i falë 5 kohë namaz. A jemi maj mirë me familjen tonë, a dikush para mas të kalen. Êshtë maj sjallë që maj kujdesu. Ku jeti me familjen tonë? Me bashkëshortën, me fëmijët tu. Ku jeti? A jemi maj mirë, a jemi shambull. A jemi shambull i mi që du të konë një musliman me këmëti. Ose një grua që du të konë në burë në staj. A jemi shambull t'i grua për të tjerat që du të qenë. Nga se ta pejga me zemë, maj mirë i për ju shë taj që është, maj mirë me familjen tonë. Për raportën, më stasën për prindrë të më stasën për prindrë. Pejgamberi, sallallahu sallam, e dini në aditin e atyre tre personëve që ishë në bjurë shpelën. Onë kanë dalë malë me këtë punë, karo ashtirë një shpelën. Nuk e pritë më në ashtirë për të përpullisht një shkëm nga naltë, edhe e kanë bjurë, e kanë bjurë hyrë në shpelës. Kjo e rrasë ka mund mëti, në arrefen Muhammedi, sallallahu sallam. Pse në arrefen? Pse në detrijat që kam dodhë kogare, i pari është me pindra, e kanë pa që është në bjullë dira, s'ka dalje, munohë me largë gurin s'ka, njeri nga ta kanë dhe gjeni mura, me fuqi këj gurin s'të largohet, s'na ka me të pas Allah me lutë, andaj sesë një për juve, dhe të rritë Allah me vepër më shprezdhën se sa Allah e ka prabohë. Nuk këni bu pu, po dojë këni bu me dherama, në punë që kemë më të mire, në punë që më sëmë të Allah shpresëri që të përmerën e, për hadrë të sajë Allah me lërgë gujtëm. I pari është një, edhe ka më zëtë një për pas dhe prënë, të një i gjatëm. Edhe gjithë më kam shku, kam marë, në më kam, jam kujdes për baktit, në atër kërë marë, kam mirë qumështë të një lupës, edhe më së pari kam për prënë të mi, pasaj të tjere, nga qumështë, respekt për prënë. Një atë të kam marë, i kam të në gjumë jetëm. Një në kamar i kam të në gjumë. Edhe kam qenë me tazë në dorë të rejtë. Kam pritë në komë, gjithë natë në desë në gjumë i gjumë. Të më spoquen për gjumë i të etër për qëmështë, e unë e flejtën së spam kja për kështëta. Dhe nësa Allah për të ju këmë bërë, nërgoj e shkëmë. Edhe levizë e shkëmë. Dhe nëse, respekti për prindrit, dashnija për një tëtë, levizë shkëmë dhe dunjasë. Ska telarës që nuk lërgën, kuri i devësën, kuri i sen, kuri i mirë. Prandaj, a është barë kja.
Aje që rrëtë gahë të ti këtë regja. Gahë, që njerës të kam bëgit mu. Pse e tha këtë pejgamberi? Për me nakazu rëfime, nga kaluar, jo. Për me nakazu qëfar pjesmarës ka pas këtë gahë, qëka s'ka pas. Loj, loj, garu si ka qenë këtë. Për që ti t'i kujdesëm në raporte, me fqinë të tu, me njerës për njësi. Që tha pejgamberi, sallallahu sallam, e habbu nasi ila Allah, e në feun dhe nësë, më i dashur njeri, më i dashur të kallar është taj që është, më i dobishtë për njerës. Aje më i dobishtë për halën tonë. Ata shë hajë, veni kërën, shpija kërën, këshëllëku, për halën, ata shëjnë hajën. Që kjo është do? Sa më shumë të shëjnë hajën, ti i, më thënë garë, më lartë në listë, këtim të agarë. Kjo është garë, garojmë, sa njerës garojnë kujtë mjeroni për në dorë, a se krymë kja barë. Kështë garojnë së në pojnë. E ke pa ata që e mon janë të sfarë, të gjithë kanë qepë që ata me qenë në gëllëshë rusa. Gjithë kanë qenë ata me kënë gëllëshë rusa. Po së kërëj sëmurët të anija që unë, shumë këtë vetër. A ma me mujtë vetë e vetë, ti i parasaj me ma se rapin, edhe të shkje mere ti mere ti. Kështë garojnë së në kërëm. Shkëve i djetarë kanë thonë, nëse një vend është prasë në safë, safë i parë, ullëshu një vend në safë. Nuk është në regullë me i thonë një mëslimat, pjemë dhe në safë. Jo, jo, po ju nëse në safë, po ju në. Apo? Nuk këtu lëshën rrënë njëri, në njërë të veçanë, të respekt, edhe pëse, edhe më s'me shuqë bërë përme. Pëse, këtu për safë. Do të them që, më s'lishën rrugë për të mirë. Edhe, gjithashtu të ndronëzët, aja që garojmë një për te, me i do një galës është edhe në aspekt në edukatës e mirësirës, ku shumë i sinqerti, ku shumë i vërteti, ku shumë i durushme, ku shumë i sultit tërpë, që ka sot është hapë gara, ku shumë i pak tërpë. E ki po, bëjmë gara, qime, këto shpijet, emisionet që është tërpë, emë një përmenë këto, të përshkajmë po, shiko garoj, shiko në fund, rrënë një kodë ca për mrena, i merë 2-300 njëra, apo është kush ma pamarë është. A që sot, shtë në gara kush ma pamarë. Ata me ditën, në fund marim pare, pëse? Sko gale pësa pamarë, që kam të shbëjmë në, për që a gjamë pare të. E ne kene të këndër, na janë, kush ma pamarë. Kër e kam përshu për i kam berin, sa në lasëm që kam përshu, ka thonë, ka qenë i tërpshëm, madje ma i tërpshëm se nusja e virgjën në dhomën e burit sajatë. Nga njerë skuqej, si kur shtruj dhe i shega në fëtyrën e tijatë. Kështë përshëm, ka që ka qenë i tërpshëm për nga mështëm? So, njerë është pa pikë morra. Në honë, fletë para njerëzve dishëm, jë fërtoa para haqëllarëve, asë në kuqët, asë në falë, asë kuqët, eqë. Sa shpjesi kësa i marika. Ata një pjesë e gara ku testohet turpi jonë, ku testohet sinceriteti jonë, një të mire bënë, 5 kamerë për atë një kamerë. A që kjo pjesë e garas për mamesia? Jo, dhe, kjo së kjo. Kjo është pjesë e garas për që një pështetohet. Në fund, me omri, po, kështu po. Ama ata që bëjnë gara, shikone ata që bëjnë gara për me bëjnë mirë njerësë. Në sinceritet. Zemina Bidin ka që një pjanirë, radiallahu ta'ala, ka që një birë i Hasanit, një për pejgamberit, sallallahu ta'ala, Ali ibn Hasan, ibn Ali, ku një për i Ali, radiallahu ta'ala, ka që shumë sinqerë. Kër ka vdekë, për mes dy sene me ka marrë është, shumë në kumë për mesë, me dy sene. Cëta ka qënë dy sene? Njëra, aj që e kala, ka po në shpinë ti gjurëm të barës. Kësë punë hamalë, kërë pasën, kërë murë të shëja, e kam kërtu se fukararën milë natë e vetja paska qëllotën. Apo i kam mitë shëjat, kërë qërë ka i zëdjetë banë, i kam mitë shëjat e partës. Edhe dyta, si e kam vërrosë, pritë sonë të marë milë i ska, pritë njezër ska, pritë majë ska, atë qaj që e pitja kërë ka dhejë. Qështë e kam vërreshë? Kam vërreshë i kam vërmi ma sudi. Ama jo, ka pasë nga djetarët që në zonë se ty në kam kuptu, doj i badin që ty kam bo. Ka unë në Allahën për të lemanet, mas e përhapë. Ka unë të me ka të njerëzve, ku shekonë, për të kur desë prapë.
Gjash, sa kem gjatë më saj? A që e barë, për si gjithet e barë, me kalzu që, dhe mon, pra mu qohë mu falë natën, nëse s'po kalzevesh, kalzove, e po, kalzove. E mi fukare, Elham la i limova, Allah i limova. Pa e limova, pëse po kalzove? Pëse se kene ti dhe garës. E gara për sinceritet, gara për vërtetësi, gara për përgjësi, kushe me i përgjëtëshëm, këtu e në gara tonë. A ne të ndërruzër dhe mota, këtu e me i danët e gara tonë. Me i danët e adhurimit në raport me Allah. Me i danët e raport me një tjetër, në familje tona, qëshin të në gjematit tonë. Ti pa kapi njerëzit më shumë bagji që kur desin, kur të përmenë dhe në subhanë Allah, kur se ka rrugë në kërme fjallë. Shiko, ka shku, ka është falë, nësha me vite, me dekata në gjemat, asë kërë se ka lëndu në kërëtë. Që kjo është kjo garusë, ti a mushë të me kërëtë. A mushë marë në falë gjami edhe, kur në nëse ke pengu për shamë, mi dojtë për para, me bozhurë në gjami, a mu në shku falë shumë. Kena pak të lashë në atë. Njerë është falë të apë në Muhammed. Të më honë, ka më të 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 përë. Se ka që i zgojnë me të falë, që bëjnë dhikër Allah të varë këtërë. E për mërë mësi përë. Më një sjerëshëm, më një dukuar. Garë me sinceritet që përse përmëna. E të tjera. E që da të përmëni të ashtë mërë mështë edhe. E që i kuptuam majet ku synojnë me arit me garim, i kuptuam me i donet e garimit, shumë përgjësisht, tash, mas saj, t'i kuptuim pak edhe inkurajime finore për garimat. A sa në nëzitë Allah me kom pjesë të një gara? Në sunë në hadith, Allah o thëtë, sa biku i në magfirët në rëbiku. Gëtëni, garani, nëzitani, për të arritë falin nga zotë i uaj. O gjennetin ardua ka ardhë i semaj i ola. Dhe garani për të fitu gjennetin, gjësie e të cilin është, sa qenë e toka. Për kërë është, o ejdet lilladhine amenu billahi wa rusulihi. Të pregali për atë që kanë, besu Allah dhe pejgamberi, kanë qenë pjesë e garës. Dhali ke fatë Allah ju ti me njësha, ka është mirësi Allah të japë Allah ku i danë, vë Allah dhe në fatë dhe adhim ka së Allah është dhe ruës një madhë i mirësive dhe pregatime. Gjështë të nëzër, Allah u gjendë e valja thëtë, si e përmenë në më takipin, për në gjenetit. Gjithë që është embulluar me aronë, gjithë që e rëvulluar me are, në format mirë, e në fundët Allah u gjendë e valja, o fi dhalike. Shikot, o fi dhalike, fenje të nefes, në më të nefesu. Këj ka dy kuptime që muna mi thonë këtu, te. Këj në kurajim vinur për qimë për segarës. O fi dhalike, në këtë, ju në tjetë, në gjitha, ka konkretizim nga njëra, dhe nga anë e të tërë ka, të reguë se këtu e nga është për elitarë. Se dhalike është për emër, gjë në rame që në kuptën, në qëka ljarëkë, ose në qëka ljarëtë. Ose ljarëtë, që ta ka thonë Allah për kronë, që ka thonë në kësu në Bekare, s'ka në hadhe të kitabu dhe Arabia Fi. S'ka në kjo është liber, që s'ka në që përë, dhalike të kitabu dhe Arabia Fi. Kuptim e për emën që ta dhalike, për emën që të rëgën ljarëgësi, ose ljarëtësi. Kjo është liber, ama nga ljarëtësia, duni me shiku. Apo, që është i lartë. E këto allot, o hi dhalike, me këtë me për emën që ka përmëdur të njëti për Koranë, që i pjese, pjesëmarët në këtë garë që po juftoj, janë elitarë, janë të përzirë, ju e gjithë të skurë, ata smarën pjesë të garë, ja, gjithë kërë smarën pjesë, ra. Mërë, të thyrë një njëri për shambu, që që është lehtori me një në botë për futbol, në në kina një turnir në Saraja, e këtë me lutëm, a i zvjena, e dhe i ti, gjithë të gara, me në pjesë ti në gara. Ashtë marë. Në gara të ku, ku garimës në pasë marë. Ashtë marë i pjesë të gara, që ja, fale të. Ma thë ku me dikush, kushtë të meshtë, të dhësyri një, të dhëzemi një dikush, atë në qëpën të. E dhe i, një gjithë të gara, një fale. E ojnë me lita, mu në i gara special në kampionatë, po të duhet, që atë të dikur marë pjesë, ma gjithë mësë marë pjesë në. Na i shizojmë ato, po në duhet, në duhet, normal. Qikaj të rëzë, a keni pa ta garu që vrapojnë, rrugës, a ka ati që ja jam ka një shumë, ke po jam. A jam për ujë me pi, me ujë për me pi rrugës. A ta agarojnë për shishën,
A gëroj për më konë të pardhje. Jo, ata për shenë zgaroj. Ata shishët i përdojnë me shku të i cakë. A si shuaj me shishët, e ka për kërë një që nuk da, se qyjë bëne. Qa është në dunjoja? Të vyjnë për më shku rrugës, ma ka për që është në të pohetëm. Se e ka hitë Allah rrugës që me marë ka pak për më shku gara. Po jo më nëmarë me nëmarë për shishë. E për naj, ka i garu shri, shka një me shishët fitova. Ja, në sërinë më garu për shishë. Ja, për shishë e ti për me pi. Në të kimi dhirë për me garu më shku i pare të. Ata njështë kapin shishët dë njështë të fitova. Në këte ki për me pi aron, ja. E për me fitu dhët me i salam për para. E vë fi dhe natike, në qëllimet, sënimet, na me porsë, sënima. Ka një të juve së këtjani, ka të një tjesh, prajë, vete për për tjesh, nëjna për për maja, nëjna për gjendet, nëjna për Allah në gjendetara, për këtë të maja. Andaj, këtë pesmar është e veçant, a është një krej, shumë është një krej, në manë për Allah, ti më bëni pjesë e gareve, të elitarve, të përzidhurve, të gareve të nata, jo ishte gare. Nuk jam lirë. Pasaj që ashtu të ndrozër, Muhammedi s.a.s. i ka ditë sahabe që përshë ratë. Përshamu i ka thonë, me ditë njerëzit, qëfar se vape ka më fojë sërfat, e nuk i nëzëm të sërfat, qëka këshë më? Këshë në uzare. Me lista. Co nëmër në gjashtë, e ngrej e adu i përshë, sërfat e sërfat. A kërë në ujda me ngrej lista ku më fojë sërfat? Ja, s'ka në aldrejnë. S'ka kalablak sa të pak. Me që pak meret mora. Jo shumë. Andaj, në kanë zitë të ndruhë dhe zëtë e kanë me garu. Për punë cila ploja. Tësa franisht, kërkoj që ti je, ti je pjesë e garës. Regullë edhe në përmbyllje, do të përmeni të lonë, si marit këtë. Si marit këtë. Si nuk kom pjesë e garë për gjernet, në këtë fushat, në mejdane, për shamot, Po, si të përfitoj nga këtë inkurajime hynore për qenë pjesë e kësaj gare. Pjesë e këti inkurajime hynore të Allah gjatë dhe vara që të fitojmë gjenete, mos të umbi mjetët, mos të nëndesu mjetët tonë, por ta qëmoj mjetët nga si ta ka qëmim, jeta është e shtrajnë, nuk duhet me hargjuhe me lodhë vetën të shka, jo, si jam dhejnë, nuk jam dhejnë, si jam dhejnë kjo. Kryesura të më dhëzën, për më arritë me konë pjesë kësë gara edhe me qëtu në gara me qëtu në gara, se da këta për me qëtu në gara kryesore është këtë i veshë shuzimi duri kosë garusit e kanë kohë në mërëtësia ke pa ata, këzorën shumë ata qëtu kër ka vazhdime ato të dhe një mësie kjo a i që është tu a i që ka që me këtu në shumë a po në qëtu në këzorën kër ka Nuk ka vazhdime. Që kone ka më rëndësijem? Kone ka shumë më rëndësijem? Ne kene kone më rëndësijem? Thët Ebu Bekër Lajash, nga djetarë të rëshët, thët e gjenë një rëndësët, thët i hupë një dirhem, një dirhem, ta e gjitja një euro. Thët edhe thët inë në lilla, kur të një shët, Allah bo të hajtë të Allah t'jim, e kënën doan e fatkesis, tu shkaj ka hupë, a ba, e lirë, e munon, e kësë mërat, thëmë dërsa të shkretit, krejt jetë e ka hupë, është është të rikë. Apo? E për i dirhem, ka hali për njerësët. Njëri ka hupë këtë jetë, që ke bo? I shkëm kuha pashtë, ka 7 kuha, ka 8 orë, pa njëri i shkëm. Zvajta, thëmë dërsa, ne kemi taku njerët e sëtë. Onë si përsot, Bubakar Lajash, kanë qenë të kujtesu për kohën, dhe kanë qenë dërshëtrënguas në kohën, kopratës, Më të mëjë se kopratësi me i malë që një në dunjë një ujo. Kohën se ka gjithë mëtë. Ka shku njërë të kërë së këtërën që se ka merë, i ka thonë, e kam një diskutim me ty, atë kuptim, njëri edhe në damë. E ka një dikon të nëhojshë, Allah asë ka marrëveshë, ka thonë, që përse ka një ndonë të gjemotës në marrëveshë. E ka dinojshë kërë ka thonë shumë, të vëlloj po së mundë shumë. E ty e ke thonë, kur të këshë, ti as teme që përse ke pasë, ti e përse të rime. Allah adin kuj ka përziti përëm. Dhe të hoqa më ka liju, hoqa më ka thonë kohë. Më në përgjithë shumë, në manë e përgjithin nga gjelarë. Dhe i ka thonë, kam pak më abetë. Me po me vitë për një qërti që e ke folë.
A i ka thonë, mene dilin, më stesi, sa dush flasë. Ama dilin me esë, unë me ty, së mërë. Qafit e këte, kërë që, për që u bëjë vakëtë. Shajnë, ku njësë për kërë. Ti më dërnjës të ushë falë, për së qafit e. Ka, të më dërnjë, në dërnjë në dërnjë shumë, shkarri me ata që matër me se ponë, atë e ke po, njërës të miljardirën botë, ka një qizë në thënë, gjithë sekundë sa hiposonia. E po gjithë sekundë për që ka që me i pasë për këtë, pësat në vizën. Hajë me ta, për shumë, a vjenë e kim ka i kohë, për. Zvjenë, a i zvjenë, a vjenë, zvjenë, zvjenë, me pi kohë një 10 minuta, a i me që se t'lopsë. Në sa mua. E ti lopsët në ku e ki kërtiti për shumë pi kohë për dihovë. A i për dunje ka lopsët, a i ka lopsët për dunje, ti ku ki lopsët. Ka thonë pejgamberi sa sëllët, ku është të një subhanëllë i bihamdihi. Ja falë Allahu gjunaat, edhe në që si venkru, donë, ka shu. Hoxha ka slivu desë dhe ka shu ahë. Edhe aty me ti këtë si hoxha së sëkojnë qëtë më në gjizu, dhe da i se më kaj një tukë në amë, ja, se s'ka pasë. I ka i ka di dhe, ma zvetë, nëse ka vetë shukën e vetë për të smetimin, ka ra një dhejgje më ollë me të smetim. I ta është nuk është që ka muan nga hoxha drejtë, dhe ka muan nga shukën. E me ra një dhejgje më ollë të smetim për të okonë marrë atë. Shika? Thëtë më thuj lapsë të shukën. Edhe thash atë, kalem unë bitirë. Jo, thash, kalem unë bitirë. Dina është jarë, si të dhëndë kush bashkët një lapsë atë 100 euro. Tha, njëzë njëtë me gjyë lapsë me të rarë bërë. Dhe s'ka vakë që mërej bërë e ika më. Ka qenë i gaqë në përmë, lapsë, 200 vetë ma shumë atën, e shmitë të svetinë. Këtë jepë këtë që ka, pare, të pagunë, qatë dushë, ma kome së marë. Garu se ka kome rëndësia. E dyre të nëzër është, garu se ka, ka qëdim dhe qatë. A i thimë se garam, a i si nga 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 mërë dhe e tashë. E ku një të rëmë E din sakë që ka që një leqatë. Eni si bërnadër me hodë që ka tha? Eni si bërnadër i shlisë drejtë, drejtë, safët të korejshve të mekës, e nga që dhe ndarën prakë se pejgamberi u dekë, që në që përbohët ka më, heqë më njëse. Unë përshkën me vdekë për shka ka vdekë pejgamberi së asërën nga se, po e një erë në gjenetit të kodrë e uzë. Po së qatë, atë e ka të rekë era, e ka të rekë qëllimi, e ka të rekë kauza për jetin që ka pasë. Ka qartë, e ti sa një që ka përta besimtari, nuk është jam endur. Përndaj të mëzër, nuk kanë arritë asë njëherë besimtarët stabil me josh me kur gjopë. Pse pejgamberi sa sëllëm në marveshë në vëdejnë bjesë, ka në shku një marveshë që në aspekt një ashtë në shumë e disa vërshme. Par mëna ka thonë pejgamberi sa. Marveshë, që o meri ka onë, ja Resulë Allah, që fatë marveshë është? Nëse dikush nga banorët e Mekës bëhet muslimat shkën Medina, Muhammedi Alisam obligohet me e kry prapë në Mekë. Me e kry ku në tortura edhe në dhun e mpresion me e kry. Nëse dikush nga banorët e Medines shkën në Mekë, këta se ka në blikin me e kry. Këtë aspekt në ashtë, ashtë e disa vashme, shumë. Ja pi këtërim për përën, ja së këtërim asë përën. Pejgamberi së sëllëm të përdozër ka në shumë marveshën më smalë me letë Allah, për e dyta nuk e njërë natyrë dhe besimit. E ka qëllim dhe qartë. Aje që ka qëllim Allah të marë këtëra, s'ka presion e dhumë që largëna. Kanë të tunë e me në aprishin qëllimin, e namazin, e gjamiat në rëzumë, që e i në mëshën përse dhe këmë nga. Këna qartë në që pëdoj, a është e qartë? E përmën së mërë, s'ka mënësia, e qartë është. Aje që se ka qartë, halo, A me nejtë e pejgamberi, a me shku në meke, dhe shka një ronja, ma e shka. E se ki qartë ku të me nejtë? Kur të qartësot, hajda? A këta shtyje, e ka përru këtë pejgamberi, pëse? Me se përre ka të qartë, e ka qartë shka përkën. Unë e di sakë se shka përdu, unë e di sakë se shka përkërkaj. E di se kjo është me e shtrejta, me e shajnë për mu, dhe s'kam të kompromis. Asë një thirë nuk përshvendosë, qindërësia e qëllimit dhe dukshmëria e arritës ndihmon në garë shumë. Aja që ndihmon në garë të nërgozën është edhe aja që e fillon fillim e këto përveqen e pikë në garë duesh me konë pjesmarës këtë të fasë
Eu ți-i fost. Eu mi-am bucur și am fost să-i urmă, așa, da. Ce am fost să-i urmă? Și eu te-am tifost. Te-am tifost. Madje, madje, tifost ca ne tani, el doar mega rus. E po, jepe, bane, mështë mëra. E po, do tifost, që u të gjelore, thuje, pjesë për hujë. Ka lajnë ka karikat të tifost list, me ka të gjithë që me mohë. Hinë me i dante këndërshtimit e balavashimit, e shëmë pasaj, që ka mohë. Andaj, do njerë kanë qasë të tifostit. Ti bon ose pjesëmarës, ose përkrahës. Bëjë tifost. Andaj, e po mësë me këmolani. Ka qenë pjesë e donës. Edhe e ka dite që, me sahabë është, edhe një natë i karimit. Me gjithatë, është falë natën, është falë natën, është lutë i kurë. Pastaj, është ullë, i ka qëtu këmpë të ti e ka thonë. A me nduan Ebu Bekri Omeri, se pas vete lanë njështë të shkretë, do të të rëgujmë se kemi garuar me ta, dhe do të garujmë të dira gjenet kush me një parem. Kjo është pjesëmarja në garë me qasit të garusit, një qasit të tifozit. Jo shikus, jo shikus. Pjesëmas, bëhu pjesë. Bëhu pjesë. Bëhu pjesë e marës djesë. Në shumë, e të zboshi u lëmatë mëjë. Ama, bëhu pjesë. Mundohu që në gjitha aktivitet të mirë me paska një aksion. Ki se kjo. Nuk ki aksion e kryesor, ama ki aksion e. Ki aksion e. Po do njerë për shumë, jëm aksionar në film Adidas. E Allah alëm 0.0.1% atë një qëtëri ka është një atëtë një për aksionarë. Ama ku të mu lëmdu të në aksionarë ato. Pse? Ka pagu një aksionë atë shumë tjeshtë, ata kërë jabin mundësi për aksionë shumë të hapura. Po të në shumë për deshte, asë ki kur farbëndimuane. Gjithashtë të ndrozër e shënë atë këtë gamë, është më të i duar. Në pas një kënë një, më të, që kështë më bo. Kënë e ki, që të rëzatë, e ke pa, që dujnë e shë arritë, dikone e vesin, kënë e ki pas, më der, ata të kënë e ki pas, i dalë, kënë e ki pas, a i dalë s'kem, në njerë nuk adhruj, po më del kemi. E kemi Muhammedi s.a.s.a. në kemi shumë të tje kështë mërë. Dhe Allah Gjallur e ka drëbu pejgamberin shërbu, në familje, në shëshirin e kështë mërë. Sa ma ti për njojnë biografi në pejgamberin s.a.s.a. ma ti për një mëdel? Aja që një manë që ashtu të mëzër është edhe, qëzimi duhe i kosë. Qëzimi duhe i... Duhet të dhe qëzimi duhe i rastër, i situatër. Më fëtë e mundësi me t'i kamë. E përmena fillim që ka pas... E përmena fillim që do t'y në gjenës 70.500. Ka transmitime, si kërse ka me Mosinit për Mahmedit të sakta, se këta 70.000, se s'tipitin kënë marë ka 70.000. Tani, ka gjë hapët një mundësia me shumë në gjenët për lëgari. Allah në mundësën në këpër një. E, ka qenë për nga mësën duke të rrugë të adhidh, edhe u ka shë e ka orë, a, i drugë e dhonë, lëtë të lëtë të pëtyra. Shans! Tha, entë të minë, ti e pëtyra. E shuzej rastër. Nej, shuzej si nate, shuzej rastër. Se nuk ti, nuk dvinë qëta shërë. Mundësia me bëmirë, mundësia me kontribu, mundësia me dhoni fjallë, shuzej e të. Ka rusi, shuzej. Ke po qëta zbrasti të këtërtari, shuzej me midonë në apër. Nuk kene asëgjë, asëgjë dhe ma me ikë. E ti përshve, këfile përshamu në gjemi, këfile në gjemi përshamu. Qëka dhe qëka që të kush, s'po këri punë, ona përshamu, është një pjesë o borit, kërkush të gjithë, e që ato në të balë. Shëtë në rrasit, për të këtë që s'bën të kërkush, bën vëzhgus, që kërkush të ashtë pjesëmarës, vëzhgus aktiv, këtë një kun, kërkush të bërë dhe qëka. Ose dikush të po po pak janë, në gjithë të që aty. Tham që, shqyësa situatë, nuk tjetë, valla e sot hapa një këndësi njësë në bëllët. Shka këndësi mu? Bëllët të ndirat. Ndaj, bëmë pjesë marës me shqyëzime e mundësiva. Dhe, për bëllët, inkurajim shtesë lehtësime të garës. Kjo garë ka lehtësime. Alhamdila, e ka lehtësua Allah që ndërë garën. Ndaj, qëka e lehtësën garë? Cëllë lehtësime të garës? Që realisht është e tërpë shumë speqin pjesë e garës. Lecimit e garës janë e para të nërëzë se Allahu Gjellë Gjellë Hu e përënën garimin edhe me njetë pa vepër. Besitua në esens e fitën qimin e garës me dy. Njeti si qërë dhe vepër e durë në përputin në përshtatin me udhëzimit e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Njetin e ka
Po s'ka mundësi vepër me rehmerjecu. A është pjesë e gonës? Po, me njetë është pjesë e gonës. Argument për këtë është presia në gjenet. Presia në gjenet është një nga argumentet. Qëmë ta që va dite, po kuptim të knacis. Ti jetën një që vjetë, e sa shpërri është gjenet përjetësisht. Pse njetë e ki posë. Se edhe me mu përjetësisht i badet ki me bohë. E pas njetit, shumë njështë në përjetësi. Edhe pse vje për t'i ke pas, shumë pak atë. A ne kjo njëtësim, aty ku ki mundësi me kohë, me vepër. S'ki mundësi me vepër, me njetë. Ma t'i një vepërës, bashkë një t'ja dhe pas me njetë. Që sot një orë gjami me këndesit. Kjo një njetë. I jetësuar praktik e këndesit. Ko ma shumë, po i me këndesit. E dyta, po vi, me mësu dhe qëka që kam të një kujtetër, kjo është njetë ekstra. Po vi që, e të kërë një musliman, po vi për mund është dhëtë njetër një bërë. Edhe pëse një vepër e këpër, me dhëtë njetër, me se apër, këtë shqy për parë, në garën të dhe. A në të lecime që në i ka mojë, hamë në një lamë. Lecime të garë është jetër pas të edhe shumëfëshimi i shumëlimi të dhe. Shumëfëshimi. Me onë të njëmë 7 lejta. Që i shumë 7 lejta, a për të njëja e këllonë më ata njëmi këllonë 7 lejta. Që ka punë e ta mbushtu të ajnë për njëja këllonë. Halë ama shumë. Andaj, Allah u gjellë e vëtët, ti njëja, unë 7 lejta. Ma dje 7 qiftesh, ma dje për agjerimin, me gajdi hisa, palo dhe njërë. Në të lesimin, se Allah të shtuji shumë për para, me një, me prej. Që i shkallonë Allah me adin kësi. Kush ma afrohet mua sa një plom, një Evropë sa një lërë. Kush vjen të edukes, unë e afrëm të kaj duke në citu, kjo lecim, që Allah gjithë dhe ta mundëson që ti e që të përshë të fokusurë dhe i vëmendë shumë në karë. Pastaj, nga lecimet e të nërru dhe zëtë moda, nga lecimet e karës është mundësia e kompenzimit. Kjo është e mira. Të kaj i të shka atje, e kompenzojnë komë. Përshamë, s'ke mujtë me nëzu një gjusë kuran që i ke posë mazreke, s'ke mujtë me nëzu. E ku në zonë, ma ne, e rëzënë mësësisë. Elhamdë, lesimën, kërë lesimë. Që ka, ta është në garusë në Ramazan. Ka di kur që s'komë si bëgjëru, me leje të allatë s'komë si bëgjëru. Ka të përëzën, ka bëllë. Edhe, bëhet pjesë e garës, edhe pas kohë. Kërë lesimë, e shumë tjerë nga përëzit e kompenzimit. Pasaj, aja që e lehtësën, pjesë parë në garë, edhe e lehtësën, arritjen e sukseshme të fund të garës është që është një e njëra. Që është një e minë. Nëse rrënë me garusë, ata së në ratë, jo, në ka që sajë. Nëse rrënë me tifazë, gjithë i ma njëra. Ta shumë e kam përrejnë ata. Që është një me garusë, me tifazë. Që është një e garusë, ata të sy nuk me e njësë parë. Ta lecojnë, se kërë shafa tu, për shamë, kërë shafë që të atonë Shërkër dhe pak përri, e përshvazhën. Jo përshë e faqën, po të inkurenë, ambjentë inkurenë. Ama ku këtë të qyrë ty, një ty faqën përshë. E ngu të balë. Ska inkurenë. Tifozëria nuk t'inkurenë. Pjesëmare me gartë t'inkurenë. Rri me garusë. Fizikisht rri me garusë, po edhe virtualisht rri me garusë. Leza për garusë. Rishë si sahabëve, tabenëve, djetarëve, muslimanëve, rishë si tyne, duke lezu për ta. Që ta odyshim se e që të ndihman, është të vëzër se lutja. Allah, bi gjitha, i jake na abuduha, i jake në stajin. Vetëm ty të adrojmë, dhe vetëm për teje, ndihim kërme, pa Allah, s'ka, kaj to që i përme, me lecime, me inkurajime, me këtu kejtëm të së vejpe. Na po flasme që kam të nga më dërma. Mirë po! Në fund, është Allah e që jem sukses, e lusim Allah që ne jem sukses. Përdaj ne përmbyllit e kësaj Gara e ka afatës ka vetës, përfëndu me vdekin. Nëse desë, s'ka gara, mërë fërë. E dyta, pjesëmarë me gara vesh njëherë. S'ka mund si kur kryet gara, kur ka konë mirë, e bërë nga djetë ma pjesë, ja s'ka ma. Njëherë është, kujdesë. Tjetër është, gara është e vazhdushme dhe vazhdimësia të nëzë e ka një fund. Gara nuk është për shambull, po garojnë nuk o kjo lëjtë misore. Sa më nëzim ku shvita? Në që i poliu, një amë nësio shumë, nga se fundi i gorës është, ose në qenet, ose... Nuk është barme,
mirë me marë pjesë nga. Jo, pa tjetër kje marë pjesë nga. Po sarata që se ka fokusohë të karusit, i orë të tifazës, dhe në fund, Allah në ndihmoft. Allah në arruhet nga gara që duke atakuj. Nga gara të zanë duke nga bëjt njerë. Nga gara që duke mundësuj të arim kërësin Allah që ndërvalë. E nga mundësuj të bashkë njemi pjesëtash në garat, ku kanë marë pjesë pe gërbërët Allah. Dhe vashmi sahabe. Mos arritëshim me garim, e lusim Allah në arim me dashin që kemë pasë në tëndën. Një vëfës Allah garuës këtë muaj, jemi në 10 ditë në fundit, përndaj këta shumë gara ka gjenë ndezër fort, t'japim dinamik e cës tonë, adonimit tonë, si kur që i ka dhenë pejgamberi, sallallahu në fund të ditë që, të arrim kërësinë Allah, dhe në fund të marrim qmimin e garës për Ramazan e që është falja më kateve dhe gritja e direqeve të kallaj më kohën. Zotë shumë lefë, andere shumë. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Vëllezër të nderuar, pra pas gjithë këtyre fjalëve, pas gjithë këtyre këshillave të dobishme të rëndësishme, nuk na mbetet neve por vetëm edhe një herë ta falenderoj Moshën e nderuar për ardhjen e tij deri në xhamin ton, për prezencën e tij, e sidomos për përcjelljen e këtyre mesazheve të rëndësishme. Dhe të dobishme e lusim Allahun Azza wa Jall që gjithë këto fjalë të zanë vend në zemrat tonë. Gjithashtu ju falenderojmë edhe juve të gjithëve për prezencën, për koncentrimin, për dëgjimin. Allahu Azza wa Jall ju shpërblet të gjithëve së bashku me të mirat e dunjas dhe ahiretit. Amin. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.